Fabrikat e përpunimit të ullirit që operojnë përgjatë rrjedhjes së lumit Gjanica dhe kompanitë e naftës kanë qenë objekti inspektimeve nga Agjencia Rajonale e Mjedisit në bashkëpunim me Agjencinë Kombëtare. Si pas kreut të Agjencisë Rajonale të Mjedisit, Deniz Vogli, në teren janë konstatuar burime ndotje për të cilët janë marë mostra dhe në varësit të ndotjes dhe përgjigjes analizave, do të merren masa administrative. Në çfarë konsiston ky inspektim? Ky inspektim ka ndodhur për shkak të problematikës që ka dalë, për shkak të ndotjes së lumit Gjanica. Jemi duke kryer inspektime përgjatë gjithë vijës. Aktualisht janë 4 grupe inspektimi në teren, së bashku me laboratorin e Agjencisë Kombëtare të Mjedisit për marrjen e mostrave dhe përgjetjen e subjekteve që po kryen ndotjen lumit Gjanica. Aktualisht jemi në një pjesë të Gjanicës ku evidentohet uji i pastër dhe kemi edhe një burim ndotjeje për të cilin jemi duke marrë mostra dhe duke kryer inspektimin për sa i përket zbatueshmërisë ligjore. A do të aplikohen në masa administrative? Pa tjetër që do aplikohen masa administrative në varësi të ndotjes që shkaktohet nga këta subjekte dhe në varësi të përgjigjes së analizave që do të dalin. Për sa i përket inspektimeve të përvitshme, janë marrë masa përgjatë gjithë kohës, masa administrative të cilat është bërë devila e masa administrative të gjobës, nga anë e subjekteve pretendohet gjithmonë që bëjnë shkarkime të ujrave larës përsa i përket të ullirit, por konsiderohen edhe këto ujra të ndotur, përderisa kemi analizat që dalin te normave të lejuara përsa i përket shkarkimeve. Po si pas kreut të Agjencisë Rajonale të Mjedisit, po inspektohen edhe kompanitë naftës dhe subjektet të tjera me leje mjedisore duke u fokusuar tek shkarkimet. Aktualisht po inspektohen edhe kompanitë naftës dhe jo vetëm, kemi edhe disa subjekte të tjerë me leje mjedisore që po kërkohet zbatueshmëria e ligjit përsa i përket pjesës së shkarkimeve. Jemi fokusuar të çdo inspektor është i fokusuar përsa i përket vetëm pjesës së shkarkimeve aktualisht, duke qenë se kemi një ndotje të tillë në lumin Gjanica. Ndërkohë, për aktivistin Adriatik Golemi, problemi i ndotjes ka të bëjë me industrinë dhe është e pamundur me mënyrën se si është ndërtuar industria sot, këto derdhje të mos ndodhin. Mendoj që problemi i ndotjes së Gjanicës është një problem që i përket sa qytetit Fierit, po aq edhe gjithë Shqipërisë, sepse ka të bëjë me industrinë dhe është e pamundur që me mënyrën se si është ndërtuar industria sot në këto momente, të mos ndodhin këto derdhje. Pra, të jemi të sinqertë, pavarësisht punës që përpiqen të bëjnë institucionet, qoftë Agjencia Rajonale e Mjedisit, qoftë Agjencia Kombëtare e Mjedisit, qoftë vetë Alpetroli, kushdo që nxjerr naftë sot në Shqipëri, dhe nuk janë shumë 4-5 kompania në ato, kushdo që përpunon sot naftë në Shqipëri, 2 apo 3 kompani, e kanë të pamundur me mënyrën dhe teknologjinë që është sot, për të mos e derdhin në ujrat sipërfaqësorë dhe këtë rast në lumin Gjanica. Tani, në rastin konkret ata kanë përfituar se është një moment që ndodh pothuajse çdo vit është i përsëritur, kur fabrikat e vajit ullirit fillojnë derdhin këto mbetjet dhe ata përfitojnë me që të derdhin ata mbetjet e tyre. Janë 10 fabrika që operojnë përgjatë vijës lumore dhe 3 kompani nafte të cilët dyshohen se në këtë periudhë janë shkaktarët kryesor të ndotjes alarmante të lumit Gjanica.